Inflacioni në eurozonë është ulur ndjeshëm në maj duke rënë 6.3% nga 7% që ishte në muajin prill sipas Eurostat. Megjithatë, edhe pse u ngadalsua muajin e kaluar, sërish çmimet e artikujve ushqimor veçanërisht vijojnë të jenë të larta dhe rezultuan 12.5% më të shtrenjta se një vit më parë. Ecuria e inflacionit në eurozonë u ndikua së tepërmi nga ulja e çmimeve të energjisë që ranë me 1.7%, asnjë rritje prej 2.4% që shënuan në prill. Ekonomistët shprehen se do të duhet të kalojë akoma më tepër kohë që konsumatorët të shohin nivele më normale të inflacionit, që të reflektohen edhe në etiketat e çmimeve në përdyqane. Me gjithë kthesën e shënuar, norma e inflacionit vjen të jetë lartë dhe Banka Qendrore Europiane pritet të miratojë një tjetër rritje të normës së interesit në mbledhjen e saj që do të mbahet më 15 qershor për të zbutur efektet që po shkakton kriza e fortë e çmimeve. Çmimet e larta që po përballet Europa dhe jo vetëm kanë bërë që të rriten presionet nga punonjësit për paga më të larta për të përballuar kostot e rritura që prej marsit të vitit të kaluar për shkak të luftës në Ukrainë.